Odi ndëruar disa metoda që na mundsojnë të vazhdojmë në ibadet edhe pas Ramazanit, Allahu shpërblet. Metoda më e mirë ka qenë metoda Ramazanit. Inshallah kalon për shtypjen zemrën tonë, edhe xhamia nuk boshatiset mas Ramazanit. Pra ai ndoshta nesër apo pas nesër zgjidh. Edhe tash në mejdan kje medali nes. Jo dhe jo gri, tash ura ato. Tash në mejdan edhe prap ka me fillu runda. Ke kujdese, po bjen para në rund. Para në dit po bjen. Ke kujdese. Për këtë arsye metoda me mirë është që të vazhdosh në ibadete si që ke qenë. Apo, thot pejgamberi Allahun, vepra ma e dashur të kallahu është ajo që është e përhersh me qofte dhe pak. Nëse ki pas zakon në Ramazan me dhonë sadaka, jepë dhe mas Ramazani, qofte dhe pak vazhdimisht. Nëse ke aqeru për dit në Ramazan, aqeru e tanë të i të jeshtë Ramazani. Nëse ke valë namaz note në Ramazan, fali s'paku direqatë, gjithashtu në jashtë Ramazanit. Pra vepra të Ramazanit mos i shkëput. Nëse ke lexu Kur'an, ke lexu hatme, ke bodhë të hatme në Ramazan, jashtë Ramazanit s'paku një hatme në muajt banë. Pra vazhdoj vepra të mira dhe jashtë Ramazanit, e vepra me e mirë mashtë Ramazanit, është me agjeru 6 ditë Shewal. Që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush agjeron në Ramazanin, kush agjeron Ramazanin, dhe plotson Ramazanin, ja bashkan gjithë, Ramazani 6 ditë të Shevalit e ka sevapin sikur me pas aqeru të njetë. Për çka kështë një ditë, shpërblet e Allahu sa 10 ditë. 30 ditë, ka 10, bojnë 300. 6 ditë, ka 10, 360. Pra të njerë 29 ditë që ashtë, bojnë plot sikur të në vitin me pas aqeru. E njoni prej neve pytë për këtë muin kër jemi Sheval, thëtë unë kam borgë në Ramazan. A banë që edhe borgjin, edhe që është ditë meni një jetë t'i kri, zban. Zban se na file që janë diloj. Një loj aqerimit ban me ja bashkangjit dhe një jetë qëtër, një loj të aqerimit nuk ban me ja bashkangjit qëtëri një jetë. Qëri loj aqerimit ban me ja bashkangjit një jetë. Pra nëse ka ardhë hadith, që kush e aqerot në ditën e hanë, ditën e hanë ngritën veprët e Allah, kush aqeron atë ditë, ka se vabë. Pra dhe Allahu ka dëshirë që të ngritën veprat duke qenë agjeruës. Banë që t'ja bashkan gjithë një njëtë. Për shemëll, ki e kaza, ki e borç, agjeron ditën e hanë. Për shkak se hadithi është me qenë agjerueshëm ditën e hanë. Qfar loj agjerimit? Qfar do loj agjerimit? Qoftë na file, qoftë farz, qoftë kaza, qfar do qoftë? Për atë pejgamberi Allahu, kur e pyetëm se po agjeron ditën e hanë, që ka tha? Se këtë ditë kam linë. Në shenjë falemderimit Allahut se ka linë ditën e anë. Dhe gjithashtu në këtë ditë ngritën veprët. Pejgamberi Allahut ishte agjerush. Pra ditën e anë dhe ditën e ejtë, me ja bashkan gjitë një ejtë, dhe me agjeru dhe farzin kazan banë, ndërsa 6 ditët e Shevalit janë të përcaktuar, dhe Aisha nuk e vepronte, nuk i bashkonte din jeta me një jetë. Për shkak se e shifë kese a i badet në veti, për atë një vjetë prej vjetëve, i patën me të borgjë Aishës, ajo i agjeroj 6 ditë spari, e pastaj borgjën e kreu në muin Shaban. U vënu. Amo nuk e lam që të mrenë të vene Ramazani qeter ende pa e la borgjë. Ama mirë njerë me la borgjën, ama mirë mi agjeru 6 ditë. Ban të dyjët. Cila është me mirë. Më e mira është mi agjeru 6 ditë se nga se janë të kufizuara. Pra 6 ditët janë mbrana një mujë. E pas ta e krinë borgjin për shkak se borgji ka gjithashtu hapsir pak ma shumë se sa këto 6 ditët Allah më mire dinë.